Ekskluzive për pamfleti Dušan Janjić. Dritani është një njeri veprave dhe me vizion të gjerë. Shkollën filore dhe të mesme i kreu në Ulqin, ndërsa fakultetin e shkencave politike në Podgoricë dhe Sarajev. Ai ka një doktoratur për marrëdhënie ndërkombëtare dhe tendencat moderne të globalizimit. Ka një përvojë politike që vjen nga aktivizimi qytetar dhe si deputeti kuvendit të Malit të Zi që nga viti 2012, që prej viti 2017 është kryetari lëvizjes qytetare URA. URA e identifikon veten në statut si një organizat politike, antarve të lirë, të përgjegjshëm dhe të pavarur, bazuar në parimet e shtetit dhe shoqërisë civile, zhvillimit të qëndrueshëm dhe mbrojtjes së mjedisit, parimeve publike dhe demokratike, barazisë gjinore dhe përmirësimit të pozitës së të rinjve. Gjatë tre viteve të fundit, kriza në shoqërinë dhe qeverinë malazeze është përshkallëzuar. Ka qenë një periudhë shprehjes së qartë të pakënaqësisë në rritje të qytetarëve dhe mosbesimit ndaj qeverisjes së gjatë të Partisë Demokratike të Socialistëve dhe liderit të tyre Milo Djukanovic. E ndërsa kriza është përshkallëzuar përmes përfshirjes së ndërhyrësve të jashtëm, veçanërisht Serbisë dhe Rusisë, ajo është kthyer në një nga krizat tipike të epokës së globalizimit ashtu si kriza e Ukrainës. Në rrethana të tilla, në skenë dalin lojtarë të ndryshëm, por në plan të parë dalin vetëm ata që kuptojnë momentin dhe trendet. Fal aktivizimit të tij, Dritani erdhi në skenë si simboli popullor i një njeriu që përkra reformat dhe kundërshton fort shovinizmin. Publiku dhe udhëheqësit kryesor politik në Serbi dhe Rusi kanë besuar për dekada se Milo Djukanovic dhe Partia Demokratike e Socialistëve janë burimi i të gjitha të këshijave. Askush nuk i fali që ndaluan fushatën e luftës kundër Dubrovnikut dhe Hercegovinës që i kthyen shpinën Slobodan Miloševićit, që shmangën kontrollin e Moskës dhe as për antarësimin në NATO makthi për Rusinë e Putinit. Pas 10 vitesh pakënaqësie me rezultatet e referendumit me të cilat Mali i Zi vendosi shtetësinë dhe rifitoi pavarësinë, disa grupe politike dhe proqeveritare me mbështetjen e autoriteteve serbe dhe pjesëmarrjen e anëtarëve të GRU-s dhe së bashku me liderët e partisë opozitare Fronti Demokratik gjatë zgjedhjeve parlamentare më 16 tetor 2016 organizuan një grup shteti të pasuksesshëm. Pas një aksioni të ngjashëm i cili konsistoi në një sulm të dështuar në kuvendin e Maqedonisë më 27 prill 2017, kjo u kthye në një traumë të vërtet për ndërhyrësit e jashtëm. Një lëvizje e gjerë mori hove, kryesuar fillimisht nga Kisha Ortodokse Serbe, Mitropolia e Malit të Zi dhe Bregdetit. Lëvizja mori emrin nuk do të heqim dorë nga vendet tona të shenjta dhe pas zgjedhjeve, në gusht të vitit 2020 mori sërish emrin Bota Serbe, që nga fillimi i vitit 2020, protestat e organizuara nga lëvizja nuk do të heqim dorë nga vendet tona të shenjta, të udhëhequra nga Mitropoliti Amfilohije Radović dhe një nga aktivistët, profesor Zdravko Krivokapić, nisën një mobilizim të gjerë antiqeveritar. Mbledhja e partive pro-serbe dhe pro-ruse filloi në mesin e vitit 2020, të cilat u paraqitën në zgjedhje si koalicioni për ardhmërinë e Malit të Zi. Qëllimi ishte rrëzimi i autoriteteve në Podgoricë dhe ndryshimi i politikës shtetërore malazeze, si dhe bashkimi i trekëndshit Banja Luka Beograd-Podgoricë si shtylla kurrizore e hapësirës politike serbe, e cila do të bazohej në synimet gjeopolitike të Rusisë dhe Vladimir Putinit. Kjo lëvizje masive u mbështet edhe nga disa lojtar politik të orientimit demokratik dhe euroatlantik, veçanërisht nga aktivistët qytetar dhe URA. Bashkimi i tyre erdhi nga besimi se gjëra do të përmirësoheshin në Mal të Zi, pasi Partia Demokratike e Socialistëve të largohej nga pozicioni i qeverisës. Zgjedhjet parlamentare sollën në kuvend lojtarët e më poshtëm. Partia Demokratike e Socialistëve Milo Djukanovic 30 mandate. Koalicioni pro-serb për ardhmërinë e Malit të Zi, Fronti Demokratik Demokracia e Re Serbe, Lëvizja për Ndryshim, Partia Popullore Demokratike, Partia Popullore Socialiste e Malit të Zi, Mali i Zi i Vërtet, Mali i Zi i Bashkuar, Partia e Punëtorëve, Partia e Pensionistëve të Bashkuar dhe personave me aftësi të kufizuara, Partia Komuniste Jugosllave e Malit të Zi, Partia Radikale Serbe, Partia e Pensionistëve me aftësi të kufizuara dhe Drejtësi Sociale, 27 mandate. Koalicioni Aleksa Bečić, Mio Draglekić, Paqja është kombi ynë, 10 mandate. Platforma Dritana Bazović, Bardhëzi, Srdan Pavićević, URA, SPP, Civis, 4 mandate. Socialdemokratët Ivan Brajović, Ne vendosim pa undalur, 3 mandate. Partia Bosnjake Rruga e Drejt, Rafet Husović, 3 mandate. Partia Socialdemokrate Malizi i Fort, 2 mandate dhe Lista Shqiptare, 1 mandat. Koalicioni qeverisës i përbër nga 41 deputet u formua nga koalicionet për ardhmërinë e Malit të Zi, Aleksa Bečić, Miodrag Lekić, Paqja është kombi ynë, Platforma Dritana Bazović, Bardhëzi dhe Lista
lista shqiptare. Opozita mbeti një lojtar i rëndësishëm në parlament për shkak të 39 deputetëve të saj, si edhe në median dhe publikun me lazez. Në përpjekje për të vendosur një kompromis brenda martesës politikisht të panatyrshme të asaj kohe, e cila nga njëra anë kishte koalicionin Proserv dhe lojtarin më të fortë Frontin Demokratik, i cili përkra anullimin e shtetësisë malazeze dhe bashkimin e Malit të Zi dhe Serbisë. Dhe në anën tjetër koalicionin Pro-Euroatlantik të Dritana Bazovicit Bardhezi, partitë proserbe ran dakord të mos sfidojnë antarësimin e Malit të Zi në NATO, të vazhdojnë negociatat për antarësimin në BE, të mos mohojnë krimet e luftës dhe gjenocidin dhe të mos revokojnë njohjen e Kosovës. Në kuadër të marrëveshjes u krijuar një qeveri eksperto politike udhëhequr nga Zdravko Krivokapić. Krivokapić ishte pak i njohur për publikun dhe nuk ishte përvojë në politik. Ky zot i askush është në fakt zgjedhja dhe trashëgimia e mitropolitit Amfilohije. Slogani kryesor për këtë qeveri mund të ishte gjithçka tjetër përveç Gjukanovićit. Me krijimin e kësaj qeverie, pas 3 dekadash qeverisjeje, Partia Demokratike e Socialistëve u bashkua opozitës. Fronti Demokratik e pranoi këtë si domosdoshmëri të imponuar. Megjithatë, ata nuk e fshehën pa kënaqësinë e tyre dhe ishin të parët brenda koalicionit qeverisës që bën fushat kundër kryeministrit Krivokapić. Kriza në marrëdhëniet ndërmjet Frontit Demokratik dhe qeverisë së Krivokapićit arriti kulmin pasi ministri i drejtësisë Vladimir Leposavić u zëvendësua me propozim të Krivokapićit në qershor të vitit 2021 për shkak të mohimit të gjenocidit në Srebrenicë. Që atëherë Fronti Demokratik ka kërkuar ndryshimin e qeverisë dhe kryeministrit. Megjithatë, ata nuk arritën të fitonin shumicën brenda koalicionit qeverisës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lindë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.